Miqtë të dashur, mirë se erdhët në pjesën e tretë dhe të fundit të Villa 24 për ditën e sotme. Në fakt, do të shkojmë në veri të Shqipërisë. Gazetari i News 24, korespondenti Armir Mehaj, ka qenë në veri për të parë misionin e veçantë prej 20 vitesh të motrave gjermane, kontributin që ato japin për familjet e varfra dhe përmes një materiali që të ndjekim në përfundim të bisedës, do të njemi me varfërim, me skamjen e shumë familjeve shqiptare në veri të Shqipërisë dhe inekzistencën e shtetit shqiptar në këto familje. Atë që shteti që ka për detyrë ta bëjë dhe pushteti lokal për këto familje, tashmë murgeshat që kanë kontributin e tyre 20 vjeçare në këto zona kanë arritur të japin një mision vërtet dashamirës, human për këto familje të cilat vuajnë për bukën e gojës, vuajnë për strehimin, vuajnë nga përmbytjet, nuk çojnë dot fëmijët e tyre në shkolla. Un kam në studio dhe kam derin që kanë ardhur dhe që kanë udhëtuar nga veriu për në Villa 24, motor Bernadette Ebenhock. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ju keni mësuar tash më shumë mirë gjuhën shqipe. Faleminderit. Bashkë me motor Gratias Rut. Faleminderit që erdhët. Faleminderit. Edhe faleminderit për misionin që ju keni në veri të Shqipërisë, sepse në fakt e ndoqa materialin me shumë vëmendje dhe u njoha vërtet me atë mision që ju keni dhënë vërtet për këto familje të varfra dhe jo vetëm, por edhe për persona të cilët kanë nevojë për diçka më shumë, qoftë për studime, qoftë për kohën tani është stina e përmbytjeve, le ta themi, dhe ju vazhdoni të jepni kontributin e tyre tuaj pavarësisht inekzistencës, sepse kjo ishte ajo që ju flisni dhe bërtisni me zotë lartë, inekzistencën e shtetit shqiptar. Nga kjo doja ta nisja, çfarë keni vërejtur, çfarë keni parë te këto familje në veri të Shqipërisë, te cilat zona kryesisht? Po, motër Bernadette, ju. Çfarë kemi parë? Ne kemi ardhur 95, e si atëherë ka qenë, po, atëherë ka qenë shumë varfëri i madhe. Ne vete kemi ardhur në kisha Sibër, nuk kemi patur as një strehim për të fjetur, për të qëndruar. Ne kemi filluar, kemi marrë qashtë dhoma në një hotel shumë i dobët, e kemi rekonstruktuar atje Sibër shpanesën tonë, kisha që është tani. E kemi punuar 3 qere kvjet, mi durët vetë e kemi punuar e kemi bërë kemi renovuar shtepin, kisha atje Sibër, mas një 3 qere kvjet e kemi shkuar Sibër e kemi banuar atje. Do me sa ne vetë e kemi filluar shumë i varfër. Ne kemi ardhë për Gjermani, ne kemi... Keni nga Gjermania, keni ardhë nga Gjermania në 95, pa keni gati 20 vjetë plot në veri të Shqipërisë. Ne kemi punuar të dy se bashku në një spital shumë i bukur, shumë moderni. Do me sa kemi ardhë prej një pasuri i mirë, kemi ardhë një varfëri. Në Gjermani. Po, po. Jeni përbalur me të kundur të në asaj që kishit në Gjermani. Po, po, po. Pastaj i kemi filluar gata katal, më parët i kemi filluar me mesu njëherë quhën shtipe. Akoma nuk flasim shumë mirë e si të një, por prapë si prapë. I kemi filluar me femit, me quhën njëherë, më prapa kemi filluar me katekism. Ne kemi ardhur në rralë një parë për katekism, për të sjallë lajmin e mirë këtë popullit të varfër. Ese kemi filluar me katekism, kanë ardhur me njëherë shumë femi. Unë i kujtoj shumë mirë, në kemi banuar një hotel, qëto ditë mas shkollës, i kanë ardhur afësisht 200-300 fëmi në hotel, bile e si pronari hotelit ka sanë, ju prish një mu komplet banesën, sepse ka shumë fëmi në hotel e kanë bërë shumë rëmuj. Ese kanë ardhur për të takuar neve, për të folu me ne, ese kjo ka qenë një filim shumë veçantë për ne. Vërtet nuk kemi pritur që ka që, nuk kemi menduar që fëmi kërkojnë neve. E si pastaj kemi filluar gata këta me katekism, ne jemi, unë jam informirë, e si modë gracia është ka punuar të radiografi, unë kam filluar të një e si shpejt me një ambulancë. Pa. Sepse atëherë ka qenë e si varfëria shumë i madhe, njës nuk kam pasur asë një mundësi për të blerë i latë që pili e si sot, por e kam filluar shpejt me një ambulancë me i latë që me shpëndar pak i latë që e si kemi tërtuar një ambulancë i vogël. E si këtë ambulancë ishtë hapur deri në kohën e sot me. E frekventuar të për shumë. Kjo ishte filimi jonë, e si varfëria atëherë ishte prapë maj madhe si sot, ne kemi të humur të një 20 vite, por atëherë ishte varfëria vërtet shumë maj madhe. Qëfar ju shtu drejt veriut, pëse zjodhët pikërisht zonën veriore të Shqipërisë? Për
misionin tuaj? I peshkve i shkodës, pran Elia në këj ko, a i ka pyto neve a mund të shkoni në fushas. Pastaj ne kemi pa thonë malore, ne jemi edhe në qemënia e jugur, ku kemi mësuar me malet, pastaj kemi në kovëqy me një herë, pastaj nuk kemi ditu si jeton njës. Pastaj kemi shikuar edhe kanë qenë qytetit me shumë banor, fshatat me plot me banor, unë kujtoj si kemi shplendar dihma, është me qëto fshati kemi plotësua me veshmadje, qëto vitë, disë herë, dy herë, si të mos për Krishtlindje kanë alë, si të mund letrë dhe kërë bleqësve, a mund të dihmoni për Krishtlindje, kemi paketur, të ka qenë punë vastimisht. Edhe, masa ne kemi filluar për dhe shikua kush është matë vafa, për dhe kemi qetur në Qëmanje në Austri, fondatore, cilin kanë dihmua me adoptim për distancë. Adoptim, atë të me thonë, Adoptim në distancë që jepet pikërisht? Po, jepet në përshemë 20 euro në muaj. 20 euro në muaj, në dima. Po, për këtë plej milin, deri sonte për në këto. Për të shumë njerës kanë lagua këtë zonë, shumë. Për shemë të zonë në Shafmali, ka qënë cismo në dimë shumë beshtje, ka shumë borë, edhe shumë ftofti. Për të ne kanë lagua shumë. Edhe, për të shata tete, shumë, edhe deri tani lagohen njerës. Edhe për këtë asyë, kemi filluar ka herë për të reguluar shpi, për të dëtuar shpi të reja për njës. Ju i vizitoni vetë, a ka vënd këtu për abuzime tani, sepse kemi dëgjuar shpeshe dhe në mediat të ndryshme, që shumë familje ndoshta dhe abuzojnë paka shumë me misionin tuaj, pra kërkojnë ndim pa patur nevoj më të mëdha se sa një familje apo një fëmi tjetër. Ju ka ndodhur në një herë gjatë këture 20 viteve? Po. Nga familjet? Mërë për në të shkonë shpeshe të shpitë, të shpia edhe... Ka ju keni vendosur disa kriteria, apo shikoni vetë familje? Po, ne shikoni mërë për në të kontrolonë të marish familje. Shkoni vetë e kontrolonë familjen, për të parë gjëndjen e tyre dhe më pas për të dhënë ndihmën tuaj, apo jo? Po, ne shkojmë, ne kemi vendin qëmë i madhi. Do me sa në imi afësisht prej rapi, deri afësisht në Arsmiliskaja, ose ma larkë, është zona shumë i madhi, janë afësisht 30-35 shatra që përpallojmë një, ese unë normalisht unë shkoj, ese shkoj vetë familjet. Si jetojnë, sepse atë vjen të tëra, ese disa herë, duhet shpesh herë, një doshta nuk flasin të mamë, ese unë duhet të kontrolojë. Unë kontrolojmë normalisht qismon, a ka nivoj për dim, a ka nivoj për keqpi, ese pastaj e vendosim të fa përbem. A ka ndoj ndryshim, le temi, që prejnë vitit 95? Që ju keni ardhur në Shqipëri e deri në ditët e sotme. Ka një ndryshim qoftë për interesin që i kushtohet nga pushteti lokal familjeve në nevoj, pra në veriu në Shqipëris, qoftë edhe për regullimin e gjëndjes ekonomike të tyre? Disa kanë të shua. Për shemë në qitetit, në shikojmë edhe si janë shpit brenda, shumë njës kanë të ekëluar shpit. Shumë njës kanë edhe tani dikush në jashtë shteti, atë kanë të ihmuar. Da është shikojmë edhe fshatrat shumë kanë hiku, edhe kush është këto në dihmojmë, kush është ma vafër në shkojmë për të dihmuar. Si është dita e motrave në përgjithsi? Si njës dita, si përfundon dita juaj? Në qohëm, po, një regulojme, bejmë e se punë është pisë, qëfar është të mëstoshme. Normalisht në fillojme një lutje të kapela, në kemi kapele një voglë, atje si për të kisha jonë, po. Kapele një vogël, më rapa kemi e si meshe një shendë qëto ditë, një orën të shtatë qësë, vinë e si banorët e qytetit, jemi knaqër që vinë vashtimisht e si banorët e qytetit. Më rapa hajmë më në qesi, më rapa vashtojmë punën deri orën 12 qësëm. Një orën 12 qësëm e kemi treken. Puna paradite është të ryshme, në kemi shumë punë, do është në qoftë mi shkopshtin, ose mi ambulancën, ose shkojmë në përfshatra, bëjmë visita, kemi e si kuthru për qëpsi. Mëtë gracia ma shumë kontrolon brenda shtepis. E si unë normalisht e jam e si shpesher jashtë në përfshatra ose të ambulanca. Unë i bëjë e si në kurs për gratë që janë shtatëzan, njëherë një muaj. Qëfar kursi, qëfar ndime u jep grave shtatëzan? Informacionet të ndryshme për shtatëzanin për tine pepit? Po, fix. Informacionet të ndryshme për është kohën i shtacionis, ose pas taj mas lindjes, si e bajmë bebin, si ushqejmë bebin. Ese, më rapa, ne japim në legeni, që është plot mi qëra qëfa ka nivoj bebi. Do me sonë, po, roba, kremat,
shampoo të qisë, babylina, qëfa ka një vaj babyn. Ese këtë kurs unë i bej njëherë një muaj. Eshtë i frekventuar shumë prej shumë gra, qisë kund vjen gra, si të mos në përfshatra, sepse ata nuk ka mundësi me blej shumë qërat për babyn. Për të marrë informacionet. Po, ese shumë mirë eshtë të marrë informacionet, sepse unë ne kemi marrë shumë interes, që ata nuk vendosin ma babyn në djepë. Akoma fshatrat, kanë këtë tradit që vendosin bebit, bebat... Ju qëfar i rekomendoni? Mi kravat ose mi... Mi kravat, mos e vendosin më në bebit? Jo, jo, është shumë vështirë për bebin. Është e vështirë për bebin, zakonisht vazhdojnë tjetë kjo tradit në fakt në bebit? Po, akoma, si të mos ne për fshatrat, po kanë. Ka nga ato që e kanë kundështuar, në kuptimin që duan të vazhdojnë tradit? Po, mi tuket pak ma mirë eshtë, por ma vështirë eshtë për vjehrat. Vjehrat i nëzitin më shumë. Në kanë thonë që së më kratë të reja e duhet të ftojme se vjehrat në kurs, sepse ata kundështojnë shumë. Por me tjepat është një tradit shumë i vështirë. Në fakt, unë për para kam ndimat që motrat franceskane nga fusharës japim për familjet në nevoj, sepse kanë kontribuar për shtëpi të reja në zonat të ndryshme në Puk, rekonstrukcionin e shtëpive në këto zona, ndihmat që ju jep një çdo muaj janë miell, ushqime të ndryshme, rroba, krevat, dyshek, batanie, 360 familje janë në këto zonat të ndryshme, si Ball, Bugjon, Agriburi, Miliskars, gjithë këto zonat pra të veriu të Shqipërisë. Ushqim për fëmijët, ilaçe, me një çmim të konsiderueshëm, më that, pampersa, karroca, krevat, gjitha këto, një ndihmë konsiderueshme, duhet thonë. Ndihmë të cilën këto familje nuk arrin ta marrin nga pushteti lokal, apo jo? Jo. Si u shohin njerëzit në veri? Si shohin këtë? Disa janë shumë të knaqur, disa së kanë asnjëherë knaqur, më programi jonë është se këto bëhet edukuar njerëzit. Ne japim dihma, pa ata duhem të shirojmë për të aktivisua njës, jo për të kanë të shqipa të mërë, për të mërë, dhe ata du të meson, si është punën, atë të tek nuk vinë ka të qili, atë ne pitojmë me punën. Pas taj, pak vështirë është këtë punëm, për të shpikua njës, nuk kemi të dybër të një mua, ne dihmojmë, se ata në shohem si janë, dhe ata sa ka nevoj. Atë unë shpikoj disë e njës, ma shikoni vetë më halët vetë. Shikoni edhe të tete ka ma halë, tete anështë. Eksiston kjo frymë për të ndihmuar dhe për qënë vullnetar ndaj të tjerve? Shikoni këtë frymë në shumë? Shumë pak, shumë pak. Edhe ne japim edhe... Jem pak individualist në si po. Japim për shemblë edhe katekizm, japim edhe kemi një prif, par Andrea, është në qëmane aj, edhe aj punon shumë në përfshatat, në punën e kizë dhe katekizm, edhe ne të shpia të shto klasë, edhe në prindrit e fëmi kemi fëtuar, pa dhe të quen e diska tete, edhe pa të mësua ma shumë edhe në përfejnë, arëzua në jemi katolik, ose kemi e se muslime, tek njëme nuk është... Po, përfejnë, është edhe në dy fejnë ka nevoj për lutje, për besimin, edhe në shpikojmë sa është mundshem, për prindrit diska, për taj për gracin janë dhe roba tëpsi, japëm në kontipup në katekisim. Sa motra jeni, në fakt? Vetëm ju të dyja jeni, apo kada të tjerë? Edhe një motër tjetër i tretë, ka ardo të një mars. Në mars? Po. Misioni saj sa zgjatë, dhe sa do të vazhdoj të zgjatë misioni juaj në veri? Deri, thamë, vazhdojnë. Sa do të qëndroni? Deri, në fund? Shikojmë. Sa të mundeni? Po, vazhdojnë, po. Shkoni shpesh në Gjermani? Afës ishtë dyherë një vjetë shkurë. Dyherë në vitë gjithse. Keni familjet të tuaja? Po, kemi familjet të e, po të të shikojme se pa ta. E kuptaj. Cili ka qenë momenti më i vështirë juaj gjithë të tyre 20 viteve, këto në Shqipëri? Një moment vështirë ka qenë 97-ën. 97-a. Po, 97-ën, një dini veç fa ka qenë një Shqipëri. Kjo ka qenë një moment shumë rezikshën për një e se shumë vështirë. Mutë gratësja ka qenë e se 5 javë në Qermani. Ishin bëllur... Gjeta se periude u largua. Po, kanë që bëllur Qipri. Ajo ka largua vetëm për të marrë një kamion me dihma atje, por në ketë kohë që ka qenë ajo atje, ishin bëllur kufit e Shqipëris. Ezi ajo ka gëllur në Qermani, ezi unë vetëm me një praktikante, kish vetëm. Qëndruat këtu vetëm. Po, 5 javë, ezi ishte koha shumë rezikshën për një. Qëto dite kanë sonë, do të vjenë hajtutat, do të vilin kisha, e se do të sehen kishen. Krapitin e... Krapitin e se qisa që qërtu nuk kanë dollër asisan. Kjo përk këtë vit ka qenë të për resikshem. Nuk kemi pasë mundësi me largu, me shku jashtë kishës, sepse ishte resikshem e se rruga, e kam bërë shpeshe krapitia tjesibë.
Kjo ka qenë viti ma vështirë. Ju, më thatë që keni përbaluar dhe eksodin e Kosovarve. Po? 99, po, 99. Kana shumë Kosovar, kemi pajtu tek nevi, pas ta i kemi shkuar apëzit shtë ditë në Kufin, për të shpendar dihma, buko, të tva kishtim kemi shpendar atjeti. Pas ta i në nejtën koka që në grapitje tek nevi, në natën kana 5 hajdudet, pas ta i më të bënë dhe ka qenë plagosur, po, shumë e keqë, të kanë vilur. Kanë vilu tek njëve. Kanë grabitur. Të dyjave, motërës Bernadette dhe motër Gratias, qëfar do të bënit një apel në fund? Sepse do të ndikim dhe një material për të parë konkretisht ndima dhe reagimin e qytetarve në veri të Shqipërisë për atë qka ju keni dhëmë për to. Qëfar apeli drejtoni? Qoftë shtetit shqiptar, qoftë shoqërisë shqiptare? Për shtetit shqiptar keni një apel, a do të dhe hapin sytë për njës së linjeton në zonë malore. Pse shumë njës vuan shumë, si dhe mos tani për faturët e dritës, vuan shumë njës, ne jemi dhe akordë shumë për dhe caktua regulat ka nevoj dhe tana, si dhe mos për uj edhe për dritën, edhe njës të dimison, si për dorën dhe cisa, edhe nuk janë du radhët dhe me lasin një kemi, edhe si dhe mos uj kemi gjithmon, ma njës të dimison, si punoj me këto, ese njës të dimeson ese punën, pas taj edhe cili nuk kanë, shumë njës janë pa punë tani. Kjo është problem shumë i malë, të për të shtetit me ndonë njëhe për të hapëven punës. Ka është diska shumë i mirë, shumë i bukur. Pse, si jeton njës në asistencë me 4.000 lekë, të për kanë familje ka 3-4 fëmijë, si mund të jeton ata, është pa mundur. Edhe ka nevoj të dihmen, me teri mund të bëjmë, dihmojmë neve. Për nuk është e mjaftueshme për të quar më tek? Nuk mjafton. Nuk mjafton për të mbjetuar për një familje me 3-4.000 lekë të reja. Kjo është i pa mundur. Kjo është pak për të jetuar, nuk mjafton asë për të vdekur. 3.000 lekë, 4.000 lekë, si mund të jeton një familje atje siber. Ese pa punësi, 90% është i pa mundur për të jetuar atje siber. Ese kjo është puna që përbalojmë neve. Ishtë puna i shtetit fundi, por ne kemi të qisë punë, ne punojmë. Në problemi e malë është asë që dikush do të shko në spital, nuk kanë lekë. Për me dje, ka qenë e familje këto, a do të shkondë me një djallë, me fmitë në spital, e të shkimi lekë. A të shesin lopën, shesin... Në pushtetit lokal, në komunë, në bashki... Atë din, normalisht din. Keni qënë ju për t'i kërkuar këto gjëra, apo nuk i keni forcën për t'i kërkuar? Ne kemi lidi me kryetarin. Ne kemi lidi me kryetarin, të një kato një kryetariri. Ne kemi lidi, kemi pasë qësë mërë lidi me kryetarin. Ata suenës kanë mundësi, me dihmu. Me qartë. Mirë, unë falenderoj shumë që erdhët në Vila 24. E si ti që ka tjetë të të suenë. Pa tjetër. Par korupcioni. Korupcioni ë Kjo është një problem që nuk hetë shteti ma parët. Faleminderit. Faleminderit shumë edhe për misionin që ju keni. Është një dorë ngrohtë për familjet që kanë vërtet nevoj. Aty ku mungon shteti dhe për shteti lokal. Në falendrojmë shumë për ftesën, si dhe mos Armin Mejhaj për ftesën për dhe autor këto të gjuhet. Pa tjetër, sepse Armin Mejhaj, korespondenti News 24, ka qënë në zonat verjore, ka prekur me dorë, le themi, ato qka motrat kontribojnë për këto familje në nevoj, dhe apelin e këture familjeve, kështu që ndjekim një material të përgatitur pikërisht për këtë tem, kështu që bashkë do ndajemi këtu, shemi nesër së bashkë, mërë pafshim. Nëse dikush nga pushtetarët kërkojnë të shikoj varfërin e vërtet të veriu të vendet, mjafton që të vizitoj një dit misionin Shën Jozefi pranë kishës katolike me të njëjtin emër në Fusharës. Këtu kupton qartë azi gjendjen me të cilën bashkjetojnë çdo ditë banorët e veriu të vendet. Me qindra familje tërheqin pranë këti misioni paketën e përmuajshme ushqimore, me të cilën dhe jetojnë. Janë motrat Gracia dhe Bernadette të cilët prej 20 vite shofrojnë dimën e tyre në fshatrat e veriu të vendit, të cilët ushqejnë me bukë shumë familje të varfra, pasi ata njihen me gjendjen e tyre, duke i vizituar së pari strezat me të cilët jetojnë këta fatkeq. Vetë banorët përfitues nga ndima e dy murgeshave gjermane, tregojnë se si shpresa u ringjall falë këtyre dy motrave që e pombajnë shumë familje me bukë, kanë ndërtuar qindra shtëpi banimi për të shtresa e kanë riparuar qindra e qindra të tjera. Në
mom ka nimo motrat, se mas kishëm pas motrat. Nehme në kisht, po kishëm dekone. Se e na 7-8 vet, vetëm e një nehme ekonomike. Me nehme të motrës e të kisht, ne kena hangër bukë. Dhe s'kishëm haras bukë, thatë. Kam qenë pa shpi, ka pas piku që ka ra jashtë, ka ra mërën, dhe më kanë bërë shpinë. Unë e për vetë jem konë një bajrake, me 6 fëmijë. Më nda më dishë burri, më la 6 fëmijë jetima. Kështu më kanë i muë motër të fushorës, dhe sësë në hangë besa skrypë, tha që thonë një fjale. Rrethi Pukës i lënë në arrest të plot nga shteti, ku varfëri është ulur këmkryq në vatrat e shumicës së malcorve, duket se ka prekur së tepër me misionarët katolike. Prej 20 vitesh, motrat Gracia dhe Bernadette, që kur kanë burritur në qytetin e Fushanzit, aso kohë i frikshëm për vetë ngjarjet e ndodhura, japin një kontribut të jashtëzakonshëm, duke ndihmuar familjet në nevojë, por gjithnjë shprehen të çuditura se si asnjëherë zonat malore të Shqipërisë nuk morën vëmendje në shtetit dhe politikës, përfaqësuesit e të cilës asnjëherë nuk njohën nga afër gjendjen me të cilën jetojnë banorët e fshatrave të Pukës. Janë se bashku 370 hec funisimet, shtofë të logaritin, vetë shtofë funisim 3.000 euro, janë 1.000.000 euro, të linë kemi shpërnda vetëm për transportet. Ashtë në dimin, tepi malcilin, njës kanë bashkua këtë lekë. Ma nuk për veti nuk ishën, nuk kemi asë të fëtimit e do. Ne kemi shumë familje në bëtanë sonat këto. Ne kemi momentanisht 350 familje, prej bregu deri në Firsi. Kjo lek e shumë pak e se nuk mi afton për familje të varfra. Si të mos në qofë se kanë fëmit në shkollë, ose në qofë se janë zimur, vërtet këtë familje janë shumë të varfra, e se ne t'ih mojmë si kam son 350 familje qëto muaj. Ne kemi disa herë mendimi që veriu është i harua komplet prej qeveri. Kush vjen këto si për as kush, vetëm në qoftë se kanë votimet, pastaj vjen e si për një reklam. Por kjo normalisht nuk vjen as kush si për e si shikon njës të varfra. Nuk pëhet as kush në visit në për shtepi të varfra, kush vjen prej politikant, as kush vjen këto si për. Ne japim ilaqë ty herë në javë me një qmim simbolike, por njës nuk mund të plejnë ilaqë që është të përshëtërind. Motor Gracia dhe Bernadette ofrojnë shërbimet për gratë shtatzon duke usiguruar atyre të gjithë gjërat e nevojshme pas lindjes. Gjithashtu di misionarët katolike nga Gjermania kanë trajtuar shumë vajzat të trafikuar atë cilët prindrit i kanë hedhur në rrugë për shkak të opinionit meskin që mbizotron në këtë zona. Ata vazhdojnë të kërkojnë ndihmë nga kishat në Gjermani e Austri për të zbutur varfërinë me të cilën përballen çdo ditë në zonat ku jetojnë prej 20 vitesh. Aktualisht pranë misionit Shën Jozefi vazhdon të jetë i hapur kopshti ditor me rreth 100 fëmijë, ndërsa kursi i rroba qepsisë ai gjuve të huaja si dhe reparti për punimit të veshjeve tradicionale të zonës ku janë të punësuara shumë gra, vazhdojnë të funksionojnë për shumë vite. Duke parë mundësit e pakta të banorëve të zonës për të blerë medikamente mjekësore, motor Bernadette ka hapur dhe një farmaci pranë misionit, ku ju shërbehet të gjithë hallëgjinjve, ndërkohë që të shumtë janë ndihmat për institucionet shëndetësore të Pukës. Motor Gracia e Bernadette, të cilët sot mbushin plot 20 vite në qytetin e Fushanzit, ndonë se jo rrallë, janë përballur me vështërsi nga më të ndryshmet. Asnjëherë nuk dëgjohet të shprehen se janë mërzitur me Fushanzin, me hallet që ata dëgjojnë çdo ditë, apo me njerëzit që jo rrallë kërkojnë më shumë se çfarë u takon. Sot ata janë më të lumtur as e kur, pasi misioni të tyre ju bashkua edhe një mungesh tjetër, motor Martina, e cila du letësoj dhe më shumë punët në aktivitetin e tyre human. Gjithë një të këta misionare, tregohet dhe shfaqet për kujdesje hynore, për kujdesje fal të cilës sot shumë fshatra të thellë të Pukës, vijojnë të jenë të populluara fal kushteve që ka ofruar misioni Shën Jozefi. Shembulli motrave Gracia dhe Bernadette
i transmituar në shumë prej medjave europiane, ka bërë shpesh gjirot e botës, ndërsa ta vijojnë të jetojnë larg luksit me të cilët u rritën në vend lindjen e tyre. Es sind Familien mit 8 Kindern dabei. Es ist wirklich so, dass sie arm und bedürftig sind. Der Vater ist krank und kann nicht arbeiten. Kontributi i tyre disa herë më i madh sa i shtetit për malcorët e varfër të Pukës meriton mirënjohjen që jo gjithnjë u shprehet murgeshave franciskane, humanisteve ndaj të cilave mirënjohja është shumë pak.